Rikthehemi në bllokun e radhës ku do të flasim për një vaksinë e cila i ndihmon të gjithë ata që janë të varur nga kokaina. Përndryshe në vitin 2021 janë evidentuar rreth 22 milion raste të përdorimit të kokainës në botë, një numër më i madh se ai i popullsisë së New Yorkut. Dhe për këtë vaksinë dhe për dukurinë kemi në studio të flasim zotri Safet Blakaj nga Labirint. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Gjithashtu, doktorin psikiatër, zotri Sami Recepin. Përshëndetje, zotri Recepi. Përshëndetje. E kemi edhe një lidhje direkte, zotri Shpëtim Doksani, doktor toksikolog të cilin do ta kemi në lidhje direkte nga Shqipëria. Përshëndetje, zotri Doksani. Përshëndetje, Atëherë, bisedën e fillojmë me doktorin Sami. Doktor Sami, 22 milion përdorues dhe një potencial i jashtëzakonshëm i kësaj vaksine për të bërë mrekulli. A beson se mund të ekzistojë një vaksinë e tillë? E para është se aty 22 milionshit mundemi 20-40% mjashtu numrin, se nuk janë gjitha rastet të paraqitura, e posaçërisht në vendet si ne që janë në zhvillim që nuk kanë dhëna të sakta, por edhe vendet shumë a zhvillume, një pjesë e madhe mbetën pa u regjistru. Kjo vetëm po du me tregu sa i numër është i përdoruesve shumë ma i madhë. Nuk duhet me dyshu as pak me këtë nivel të zhvillimit të teknologjisë, që ofë farmaceutike, që ofë gjdo fush dhe numrit të madhë të hulumtimeve që bëhen, se vjen deri të zbulimi, apo është në rrugësi për zbulimi një vakcine e cila ende nuk është e aplikushme, përshka këse nuk është në qarkullim, është në fazat e provave që ende nuk kanë fillu eksperimentet me njerës, po jonë kryesisht me kavje me këto si eksperiment. Nuk po dyshoj se do tjetë, mirë po edhe nuk duhet me pritë mrekulli për i kësaj vakcine, se me siguri kjo kemi pas kufizimet e vetë asaj përket aplikimit dhe suksesit trajtimit. Se të personat e varur, në varët prej vullnetit edhe motivit tyre për me elon, ose për me dalë prej asaj vëshmërie, se për ndryshe ilaqet nuk kanë me bom rekulli kur. Zotri Blakaj, besoni ju që një vakcinë e tillë ekziston me të vërtetë? Adin, kjo vakcinë është ka 10 vite, ndoshta më shumë që ka fillu eksperimentimi me ta, ose hulumtimi shkencor për një gjatë e tillë. Adin, e ka të ngjashme të droga që fara është për shembull heroina ose opiatet, të cilët ne këtu i quajmë blokatorë, naloksoni cili i blokon disa qendra të caktuara. Nëse ka mundësi t'ju plotësoj pak, sipas studiuesve në Brazil, vaksina atyre do të inkurajojë trupin të prodhojë antitrupa që lidhen me ilaçin kur konsumohet dhe do ta bëjë më të vështirë që substancat të kalojnë nëpër gjak dhe tru. Nëse kokaina nuk mund të arrijë në trurin dhe ta stimulojë atë, te përdoruesit nuk ka shumë efekt konsumi i saj. Dhe ato reaksion të trurit nxisin që dëshirat të ndalojnë gjithashtu. Kjo pra është forma se çu zhvillohet. E kuptoj shumë mirë, ato e njëjta gjë është thonë edhe për ilaçin që fare unë tash po flas, që është për tipin e drogës heroin. Kjo është që... Për heroin ekziston një gjë e tillë? Ekziston, blokator quhet, po në fund rezultatet janë të ulta. Nuk është... Nuk arrin të shpëtoj njëzë. Ne kemi apliku gjona tila dheri të viti 2006-2007 edhe aty e kemi ndërprej. Ese për këtë heroin, sepse neve s'na ka të regu as pak, kjo ka qenë në formë tabletare, jo injekcion, edhe kjo nuk ka të regu në i rezultat, edhe ditëve të sotit nuk të regu në i rezultat malë. Pra rësuj se e vërtet është që e blokon substanca nuk më rrinë në qendrët të caktume në tru, edhe përndaj personi nuk përjeton në efekt. Rëziqet natyrisht që janë, sepse nëse e blokohet, qendrët të caktume në kore në truni, ku jënë përcaktura përfrimore, ato jënë disa qendra ofër qendrës përfrimore. Pra, ne nuk e dim, është sistem autonom frimore, nuk më varët pëjnejeve, ose vedijës tonë,
është sistem automatik. Po. Ajo qendër është afër, kur ajo blokohet, atëherë shkon heroina, edhe nuk nin efekt. E bën dozën e dytë më një herë për ta mbrojë efektin, nuk ka efekt. E treta dhe mbi doza mund bëhet. Kjo diçka, nëse kom kuptu dallimin mes kësaj substancës për opiatet heroinën, edhe kësaj të kokainës, kanë diçka dallim në kuptimin e mekanizmit të veprimit, dhe nuk e ka atë ideja nëse kuptimin që farë thash këtu që e blokon. Po. Mirë po, sa unë e kom kuptu, adi me të vërtet nuk muj e më thonë shumë gjona për këto, sepse ka gjona që nuk janë të deri me tani, po. Që adi unë. Pra, ka kalu fazat e eksperimentimit, po së shpeti pritet në ashtat fillon eksperimentimit tek njerëzit për sotë. Që të shojnë efektet, po. A kemi parasysh, kjo lyp një 5 vjetë. Më lejoni të marr një opinion edhe nga doktori toksikolog Shpëtim Doksani lidhur me mbase shpresat që mund t'i marrim nga një zbulim i tillë, nga një lancim i një vaksine të tillë për trajtuar njerëzit e varur nga kokaina. Përshëndetje i nderuar, mirë se vjen edhe një herë Kosova Today. Mirë se vjen, faleminderit për sërim. Sa shpresdhënëse është një gjë e tillë, zoti Doksani? Shiko, duke bërë një parantezë në ato që thanë kolegët, duke krahasuar vaksin nga heroina dhe kokaina. Në fakt, trendi modern është problemi madh në gjithë botën është kokaina. Që ka, mund të themi që tashmë është një epidemi e vërtet, pra është përdorimi kokainës dhe i derivatit, sidomos në Amerikë i krakut, i derivatit të kokainës. Tani, të gjitha përpjekjet që po bën, dhe sidomos kjo e fundit në Brazil në vjeshtën e kaluar që ka nisur nga profesor Garcia dhe ekipi i tij, sigurisht që në mjën bërë eksperimente vetëm të kapë tani për tani. Dhe përgjigja e kësaj vakcine ka qenë letëtevin detiku e përqyshme, pra organizmi të këto kafshë eksperimentale ka rritur që të prodhoj antitrupa të cilat e kapin molekulin e kokainës në gjakë, zhmadohet dhe nuk e lejohet që të kaloj e mbranën encefalopatike, pra nuk e lejohet që të shkoj në tru, dhe si e till nuk mund të japin efekte gratifikante, akselerante, e më pas gjithë efektet tjera post, që janë post përdorimit të kokainës. Por, zote Doksani, sa të vullnetshëm janë njerëzit, a zëm edhim në përdorimin e duhanit, njerëzit edhim që ka alternativa që të mos të mosin duhan, por që prapë se prapë gjedhin të pinë duhan e mos marin të zëm ato qamqakëzat që ka nikotinë e gjërat nëngjajshme. Në këtë ras, në përdorimin e drogave, sa vullnet mirë janë njerëzit, apo sa kam vullnet që ta lëm përdorimin e drogës dhe ta zavendësojnë atë me një vaksin? Deri tani në të gjithë botën trajtimet janë trajtimet psikoemocionale, trajtimet sociale, trajtimet rehabilituese, përdoret dhe farmakoterapia. Dhe mirë po, si shto dhe profesor Garcia, statistikat janë dëshpëruse. Pra, në Amerikë për shemb, një person në 4 përdorues, pra në 4 të mbarë, bëhet fjalë për vaksinë, në 4 të mbarë, vetëm njëri mund t'ia dalë mbas 5 vjetësh rehabilitimi. Pra, imaginoni sa statistika, pra nuk është se mungon dëshira dhe vullneti, apo motivimi i personave. Problemi është që shumë e vështirë, pra për pos këti vullneti, për pos kësaj dëshire, për pos motiveve të thella, familjare, sociale, komunitare, të tjerë, njërëzit, pra të mbarurit, vartësit, po, adultët nuk arrin t'ja dalin. Atëherë, çfarë ndodhë? Në qovë se hynë në foqi, ky proces kimik, pra në qovë se vaksina kimikisht dhe bronë në sistem duke bërë blackout të efekteve, pra shkon kokaina, ku nuk jep efekte dhe veta, konsiderohet sigur si një vakt buke, nuk kërna si më funksioni. Tani... Pra kemi një ndimes të madhe nga ana kimike e sistemet nërvoqëndrorë, kjo të ishtë një fitore madhe. Zotri,
Zotre Rezepi, jo vetëm se keni trajtuar shumë persona të cilët kanë pasur varësi nga drogat të ndryshme, por po flasim këtë rast për kokainën. Çka i bashkon të gjithë ata që kanë arritur të dalin nga kjo drogë? Në cilën pikë bashkohen të gjithë ata persona që e keni trajtuar me sukses? Është një problem mjaft i madh, se thjesht për me hynë vashmëri nuk hapet një portë. Atyr shet, në momentin kur dikush e kupton se është bëj i varur, o shumë vonë. Edhe e dyta nga përvoja ime, nuk mjafton edhe nuk kom pas asnjë rast i cili e kalon abuzimin me substanca narkotike për shkak dëshirës prindve, të gruas, të fëmijëve. Është vullneti i ti duhet me qenë shumë i fuqishëm. Se kuptoni, për me dalë prej një vashmërie, është sikur se të marshosh në përfer i zbatur. Po në anën tjetër, është porta ka mundësh me dalë. Sa jënë të gatshëm me i përballu gjitha ato, sa është e gatshme familja me i mbështet deri në fund, se lodhen edhe familjarët. Derisa ata jo në ndikimin e substancës, ata ndihen shumë mirë. Po, problemi tyre është kur fillojnë me ateru. Aterimi fillon me ndjenjën e vetëfajsimit, depresionit, ankthit, zhgënjimit, dëshprimit. Edhe ajo është aq e madhe sa personi e ka shumë vështirë ta përballoj. Po, dhe kjo është arsyeja për dozën tjetër. Sepse neve normalisht na irritojnë dhe na shqetësojnë shifrat globale, por gjithmonë ato lokale marrin vëmendjen tonë për faktin që ne jetojmë këtu dhe rrisim fëmijë këtu e gjëra të ngjashme. Zoti Blakaj, ne kemi diskutuar në një nga emisionet tona për substanca narkotike përgjithsisht në Kosovë, të cilat sipas zyrtarëve që punojnë në institutin tuaj janë vërtet të larta. Po në rastin siç tha edhe doktori Toksani që kokaina në këtë rast është një trend dhe kur ajo bëhet trend, tërhek vëmendjen e njerëzve për ta promovuar më shumë. Por në Kosovë sa përdorues të kokainës përgjithsisht i kemi, ta zëmë një numër të parafort. E dini kjo është të jetë e prahapur në Evropën përëndimur e jarë zakonisht shumë, sa që unë mendoj që ata kanë fillu diçka serioze këto kohët e fundit që kanë pritur që ta bojnë më erët, për të parandalu, jo vetëm me trafikimin e kokainës, po edhe parandalimin e përdorimit të kokainës. Është tepër shqetësuese në shtetet e BE-s. Kjo ka... Po në vendin tonë? Falë. Po në vendin tonë? Pra, deshta vetëm e ndërlidhë se kjo lidhët edhe me vendin tonë. Natyrisht, na jemi ende mault në përqindje, për shembull në 100.000 banorë ose në 1.000 banorë kështu me radhë. Si do që tjetë, ne mu thirë në ato shifrat e sakta që ne i kemi të regjistruara. Të ne regjistruen të gjitha ta persona përdorues drogave të cilët kërkojnë trajtim e shëndetësor. Atëre kemi obligativ që të regjistrohen. Gjithë të tjera që vinë për konsulta psikologjike, për këshillimet ndryshme ose tjerat, pra nuk janë detyrimisht të regjistrojmë. Si do që tjetë, është 4 vitë që i funit që me shpejtësi është rritë numri përdoruesve të kokainës. Veç asajna, ne kemi pas 2018-2019 raste të cilat kanë qenë të moshave e të mesme, le të themi 35-25. Nëse krahasojmë vitin e kaluar, 27, edhe me tendencë këtë vit edhe më poshtë. Pra, edhe tjetra, kalimi i shpejt i përdorimit të kokainës nga 2-3 herë në muajt në përditshmëri. Pra, sipas definicionit tonë, cili do person që përdor cilën do lloj droge në bazat ditore, na e quajmë përdorues problematik i drogës. Edhe të shtjidhëm në këtë rast edhe marihuanën, nëse është i përditshëm. Edhe disa herë mbrana ditës, atëherë për neve është përdorues problematik i drogës. Që hynë në listën në zonën e rrezikut. Në zonën e rrezikut, jo vetëm pensom nuk bëhet i varur prej kanabisit, prej marihuanës, në kuptimin fizik edhe të lehtë psiqik. Mirë po, janë probleme tjera ose bëhet jo funksional. Koncepti jo funksional në e përdorim që nga fillimi këtë koncept. Pra, qëllimi jo nuk është me shëru dikon. Është, po nuk është qëllimi parsor.
na e synojmë që mi bo personat funksional. Që do të të kjo? Që ata tjene gjendje të amajnë vetën. Nëse më rrinë me kontribuën familje dhe në shëqni, ajo është atërë. Por, parabrakisht, urojmë që mështë vijë në situatët të njajshme dhe në basit të ndalohet gjithë. Në menojmë që është pjafrohet 40.000 përdorus të drogave. Në Kosovë 40.000 përdorus? Jo, kokain, përdorus në eqë. Përdorus në përgjithë. Dhe për ty në pekale numrin 10.000 të përdorus problematik të drogave. Dhe thot 25% e tyre? Po, mirë po, sa përket kokainës, të rejnë është të jetë në rritje, mosha me shpecit madhe që ka rënë dukshëm. Ne kemi vrejt fenomenin që atate moshat matreja, të ishti 25 edhe ma poshtë, atere shumë shpejt përkallojnë në përdiqmeri. Edhe përsa që reshtu përmen krek kokaina ose freebase kokain që përdel problematike. Nëse është heroina 2-5-7 here edhe bashin varu, nëse 1 muj, 3 muj, kokaina mundet më jep edhe 1 vjet, edhe 2 vjet, edhe 3 vjet, në barët sa mundet dikush me përcim. Në fakt, Zotri Blakaj, përmbëj impresion gjithë kohës për minutajën dhe jemi në transmitim drejt për drejt, urejt a kuptoni efektin e kohës, faleminderit shumë që ishit sot këtu, me të vërtet, urejt i kemi kontribuar drejt gjithë informimit të njerëzve që faktën mos vinë në këto shifra dhe mos kemi njerëz të cilët duhet kërkuar shërime. Faleminderit shumë zotrin Regjepi që ishit këtu. I falenderoj shumë. Gjithashtu më lejoni të falenderoj edhe zotrin Doksani, i cili zgjidhet drejt për së drejti me ne nga Tirana. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Kjo ishte e tëra për këtë javë të emisionit Kosova Today. Së bashku me ne shihemi ditën e hënë me fillim nga